Ajo është padyshim një nga zonat më problematike në qytetin e Durrësit, për shkak të shqetësimeve të mëdha që lidhen me infrastrukturën për banorët, por ish-Këneta do të ketë më në fund një rrugë të re. Punimet për rikonstruksionin e rrugës Tepelena në lagje me numër 14 po ecin me ritme të mira dhe sot ato janë inspektuar nga kryetarja e bashkisë në detyrë Emiriana Sako. Përmes një postimi në faqe zyrtare në Facebook, Sako shkruan se rehabilitimi kësaj rruge si dhe degëzimet e saj me rrugën Univers me gjatësi në total 220 metra përfshin sistemimin e kanalizimeve të ujrave të bardha e të zeza, rehabilitimin dhe mbylljen me tuba të kanalit të hapur gjitur me këtë rrugë, shtrimin me asfalt dhe trotuare. Gjithashtu, kryebashkiakja thot në postimin e saj se rikonstruksioni i kësaj rruge do t'i shërbejë më shumë se 1800 banorëve të zonës. Po kryejmë njësër investimesh në të gjithë bashkinë e Durrësit në shërbim të qytetarëve. Gjatë inspektimit të punimeve për rikonstruksionin e rrugës Tepelena në lagje me numër 14 në njësinë administrative numër 6, duke ju përgjigjur kërkesës së banorëve të kësaj zone. Rehabilitimi i kësaj rruge, si dhe degëzimi i saj me rrugën Univers me gjatësi total 220 metra përfshin sistemimin e kanalizimeve të ujrave të bardha e të zeza, rehabilitimin dhe mbylljen me tuba të kanalit të hapur në gjitur me këtë rrugë, shtrimin me asfalt dhe trotuare. Sistemimi i kësaj rrugë letëson lëvizjen e mjeteve dhe këmbësorve dhe i shërben më shumë se 1800 banorëve të kësaj zone, shkruan Sako.